Jo po se ti më ke atakua mua në fillim. Po pra, të kam ataku për këtë gjë, dhe pash që ti nuk don marrësh mendim nga unë, do të bësh vetë, shumë bukur bëje vetë, ama në qoftë se unë shikoj diçka që deri diku sipas me mund të evitohet, po ta them, ça ka të keqe tani? Jo po se ti nuk di të shprehesh shqip, nuk din. Tani mua ka fillu me më rëndu pak kjo pjesë, se di të shprehem shumë mirë, nuk kam nevojë. Mendimet e mi, mendimet ato janë, ndoshta nuk mund të flas me një fjalor super elokuent, me vokabularin e Shqipërisë, po alfabetin shqiptar, po Fjala jote atë e rëndon çik më shumë. Po, Kupton edhe nuk do që ti t'i dalësh në sy të tjerëve me mendoj unë. Po, edhe unë e kam thënë që e vërteta ime atë e vret. Por unë tani jam edhe me një pikë që nuk mund të mbaj lojën e askush këtu. Jam Greta, kam marrë funditës për veten time, kur është puna me mbrojt do ta mbroj. Ama tani unë do them dhe mendimin tim, se me sa po shikoj, asnjë s'po ka mëshirë, s'po kursehet për mua, thjesht po mlejnë me në hije. Te po shikoj. Që se cili po kryon ato gjërat e veta, çiftet janë në rregull dhe fshije këtë. Po jo, se tani unë dhe them dhe mendimin tim. Qoftë se shikoj diçka, po mendimi unë nuk të ofendova, nuk të asnjë gjë s'bëra, vetëm mendimin tim thash. E mori, jo po se ti erdhe, ti je ajo që vjen ti. Që që e ka puna, hajt mirë pafshim, qoftë se vi kam unë. U ula si njeri më, që dëri vetëm tani, që të qof.